Territori shqiptar për datën 20 qershor 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në pjesën më të madhe të vendit. Në zonat malore, gjatë orëve të pasdites, priten vranësira të lehta kalimtare, por pa reshje me rëndësi. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa pasditja vijon me dhe mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 35 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell, Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi dy deri në pesë metra për sekondë, deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth një deri në dy ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth tetë deri në nëntë. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës pesë, ndërsa perëndimi rreth orës 20:24 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë, Shkodër, 21 deri në 35 gradë Celsius. Kukës, 16 deri në 31 gradë Celsius. Peshkopi, 16 deri në 30 gradë Celsius. Tiranë, 19 deri në 35 gradë Celsius. Durrës, 21 deri në 31 gradë Celsius. Kavajë, 20 deri në 31 gradë Celsius. Elbasan, 20 deri në 35 gradë Celsius. Berat, 21 deri në 35 gradë Celsius. Korçë, 15 deri në 28 gradë Celsius. Vlorë, 21 deri në 31 gradë Celsius. Gjirokastër, 16 deri në 30 gradë Celsius. Sarandë, 21 deri në 31 gradë Celsius.